Në sfond, kënga e Loredanës me Noizin, ja si reagon Mozik. Noizi dhe Loredana kanë publikuar bashkëpunimin e tyre Heart Attack, i cili me njëherë u kthye në hit. Veç kësaj u përfol për një lidhje mes dyshes. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi në TikTok është bërë virale një video ku Mozik është i ulur në një kafene, në sfond është e vendosur kënga e Loredanës dhe Noizit. Reperi nuk reagon as pak, madje qëndron me kokën ulur. Me sa duket, tashmë është mësuar me këtë gjë, e thjesht nuk ka çfarë të bëjë.